ka një panik, ka një tmerr në radhë e partisë së krimit. Dje Edi Rama pasi e paketoj Erion Velin, u tha mos guxoni ta mbroni, sa atje do shkoni. Çfarë ishte ajo deklaratje? A nuk tregoj se ai është në harmoni të plot me SPAK-un? 2 ditë, 3 ditë më parë kërkonte votat e PD-s për ta shkri dhe për ta zhdukur. Tani e përdor atë si kam zhik ndaj kandidatëve të tij. Kjo është e vërteta. Po, tjetër. Dhe një pyetje të fundit. Zoti Berisha, keni një koment në lidhje me deklaratat e kryeministrit, sipas të cilit ai mund të shkojë dhe të udhtojë përtej oqeanit sa herë që dëshiron? Kryeministri ka thënë sot se mund të udhtojë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sa herë që dëshiron dhe po përgatitet për një surprizë javën e ardhshme. Mesazhin mori atë që deshi ai, po mesazhi im ishte tjetër. Kur i thash atë ka ardhur një mesazh, nuk kisha parasysh vizën unë. Kisha parasysh Charles McGonigalin. Nuk tha jo. Nuk tha jo. Çka do të thotë që atë një hosten e ka marrë atë. Sepse ai shkallmim publik i tij nuk ka shkak tjetër. Sigurisht, sa tjetë i pa dënuar do udhtoj, por thash kur unë nëpërmjet Çanit ose i kërkova Çanit ta pyes a ke marrë ndonjë mesazh, kisha parasysh rihapjen e dosjes me Gonigalit. Po atë ai nuk e mohoi. E dinte ai që unë për atë kisha fjalën. Ai nuk e mohoi. Faleminderit.